U rikthyem në studio pas marketingut dhe tani është koha për një tjetër intervistë. Vetëm pas pak do të lidhemi direkt me fotografin e botës së egër Arjan Mavliçi, me të cilin flasim rreth rrugtimit të lejlekut të zi nga kontinenti afrikan drejt Kosovës, e ku gjendet momentalisht e kuptojmë gjatë bisedës me Arjanin. Me njerë pas së këti materiali, do të kemi edhe lojnë shpërblyse edhe sot të shpërblim shikuesit dhe telefonuesit tonë. Kemi një jashtë klasik nga Komodita Home, një pako start nga Art Motion dhe gjithashtu kemi një pako me produkte të Prince Cafes. Por, më ndalesht, është koha të lidhemi me Arjan Mavliçin. Arjan, përshëndetje. Përshëndetje, falinderit për mundësinë. Si të kemi sot? Mirë, falinderit, isha pak në zakonisht në teren për të kërkuar për botën e egër, u ktheva për shkak të intervistës tuaj dhe një kohë mirë po mbisedron gjithandej, duket se sot do të jetë më mirë se je këtu me radhë. Po, do të jetë shumë më mirë se sa ditëve të kaluara në kuptimin që nuk do të ketë shi dhe më mëmëlja që ta keni më të lehtë me ushtrua dhe jo punën tuaj. Pa dyqim se po. Bukur shumë. Çfarë kishte sot në hapësirat ku ju ikët për të fotografuar? Është kënaqësi të kom prej sektorëve janë të kryet e ka mundësi më të mira për fotografi. Po, po e dëgjojmë, po e dëgjojmë. Është shumë mirë mundësia për të fotografu shumë më shumë shpend shtektarë, të cilët po kthehen çdo ditë më shumë. Prej tyre edhe familjet e lejlekëve, të cilët janë gjithandej, jam shumë i gëzuar, që po shoh që kemi folet po ashtu të lejleku të bardh, më shumë se kur do herë në Kosovë, që dikur kishin mungesë, ndërsa tani janë shumë në numër, edhe kjo është një lajmë shpimi dhe i gëzuar për Kosovën, pra ndaj edhe dua t'ju përgëzoj të gjithëve të cilët po kontribuojnë gjithandej për na dhënë informata për folet e lelekve gjithandej, këtu po flasë për lelekun e bardh, që është një numër më i madh natyrisht e që dalon shumë prej lelekut të zi. Po të regona, pse mendoni që është rritur numri i lelekve të bardh në vendin tonë, qëfar ka ndiku që t'kemi lelek më shumë se sa viteve të kaluara? Unë mendoj se është një vetësim më i madh i qytetarëve gjithandej për të ruajtur ekosistemin gjithandej, promovimi i faunës që po i bëjnë, promovimi i të gjitha këtyre specieve, po ndikon gjithsesi në edukimin e brezave të rinë mbi të gjitha, dhe prandaj po ruhen shumë edhe po vlerësohet shumë bota e egër gjithandej, sepse çdo informat për numrin më të madh të botës së egër ka të bëjë direkt edhe me vetë një jetë normale tonën që e bëjmë, sepse ato kanë një rol shumë të rëndësishëm për ekosistemin dhe pa kthimin e shtektarëve, një jetë normale do të ishte shumë e rrezikuar në planet. Pra prandaj është shumë e rëndësishme që të ruhen këto ekosisteme, bashkë të punojmë me shtetin, me individ të ndryshëm që të mundojmë një kthim të sigur të shtektarve, të i ruajmë malet në bitë gjitha që janë kryesoria për të kthyer shtektarët dhe lumenjt e liçenit e kështu me radhë. Mirë, Arjan, po ndalim pak të flasim për lejlekun e zi. Sa kemi lejlek të tillë në vendin tonë? Informacionet tona sa ne i kemi në bashkëpunim gjithmonë po flas me aktër të cilët kanë informacione shumë në këtë rast, po e përmend profesorin e nderuar Qenan Majunin, mandej miqët e mi që po merre me këtë punë, siç janë Lulzim Demaki, Stefer Susuri dhe të tjerë, janë se dikun i kemi vetëm se 4 fole, dyshojmë në 4 fole që mund të jenë në gjithë territorin e Kosovës, për të allim prej lelekut të bardhë që janë, të kanë kaluar numrin 100, mund t'jen dikun për momentin afër në 10, po të dhe mund t'jetë për. Ka pas numër më shumë të lejlekve të zinë të kaluarën, kemi pas apo jo? Për këtë nuk jam sigur, se nuk kemi informacione, por
nuk është se ka pas ndoshta më shumë, por ne po shpresojmë se tash me këtë vendicim në përgjithësi mballë popullatës që po shkon duke u rritur falë Zotit, mund të ketë edhe më shumë, sepse vitin që shkoi i kemi po 12 individ të leleku të zi bashkë në komunën e Kamenicës, që na jep të besojmë që mund të ketë shtim të numrit të foleve të tyre, por natyrisht për ta gjetur një folet të leleku të zi është shumë vështirë, është nga folet më të vështira që mund të gjendet bashkë me shqiponjën e ardhë, shqiponjën që e kemi në flamurin kombëtar. Prandaj dhe jo rastësisht kur e kemi gjetur folen e leleku të zi ka qenë historike, sepse për këtë parë ishte gjetur një folet e leleku të zi në Trojet shqiptare. Prandaj unë spekuloj diçka, por është shumë e vështirë të gjendet një folet e leleku të zi, se është specie nga specjet më të rrezikuara për zhdukje për momentin. Megjithatë, nga ato se çfarë keni njoftuar ju, leleku i zi është duke rrugtuar apo duke fluturuar nga kontinenti afrikan drejt Kosovës, apo jo? Po. Ashtu siç e dini, leleku që i kemi pasur GPS, pra ishin dy individ, njëri prej tyre pësoi për fat keq në Rumani, nuk e di marrëm pse akoma dhe vazhdon të rrugtimin individit tjetër që ja kemi lënë emrin Mareci, sepse është gjindë në atë rajon njëra nga dy folet që kemi identifikuar për momentin në Kosovë, dhe ai kaloi 8 shtete për të mbritur në Sudan. Në Sudan ka qëndruar më shumë se 3-4 muaj, të cilët ashtu e kemi informacionet dhe sa për e ndjekim me pjesë, dhe tashmë, javë në parë, ka filluar të kthehet, siç po e shihni edhe vetë në këtë hartë, ka filluar të kthehet prapë nga ato më shumë se 9000 kilometra që i kishte bërë, ka filluar të kthehet prapë në Evropë, për momentin gjendet në Turqi, por këtu dua të shtoj diçka shumë e rëndësishme që ta dini të gjithë, nuk jem të sigurt nëse do të kthehet prapë në Kosovë si vjet, sepse nuk është i pjekur akoma seksualisht për të kriju partner të ri, pra ndaj dhe mund të kthehet vetëm se deri në Turqi apo dikun më afër, por të sigurt nuk e kemi se do të kthehet si vjet në Kosovë. Ndërsa në vitin tjetër, ajo mund të jetë shumë e sigurt, por mund ndodhë si vjet, sepse gjithçka është e mundur, e nëse kthehet, atëherë hym në një faqe të re të historisë, sepse siç e dini, gjurmim të leleku të zi nuk ka pasur akoma në tërë Ballkanin, është ky projekt i parë që realizohet në Ballkan në bashkëpunim me Institutin e Konstancës në Gjermani dhe me një profesor të nderuar që është profesor Volgongo, bashkë me profesorin Qenan, mikun tim Lulzimin, Seferin edhe një ekip këtu me radhë që kemi organizuar të gjithë këtë rrugtim, që po them. Prandaj dhe nuk duhet jemi shumë entuziast për të pritur një rezultat, por nëse kthehet atë do të ishte fantastike, sepse ata mund të kthehen dhe trashëgojnë folet e prindërve të tyre, por është më rëndësishme që fillimisht të futet në territorin e Kosovës, për të cilin lajm natyrisht do të ishim shumë falënderues dhe ndoshta do të kishim edhe fetuar, si thua. Mirë, nëse veç kthehen, nëse do duhet të ktheheshin në vendin tonë, në çfarë periudhe kohore do duhet të ishin këtu? Në cilin muaj? Individ tjerë të leleku të zi vetë se janë këtu, por ka të tjerë që mund të jenë dhe rrugës, sepse është jemi në muajin maj dhe akoma kohë, por unë mendoj që nëse nuk ndalet, sepse si së përshini për momentin është në Turki, nëse mund ndalet atër brenda javës mund të jetë në Kosovë, por shpresojmë që nuk ndalet, do më thonë krejt varet prej kushteve atmosferike që ndjekin leleku të zi gjatë fluturimit pengesave që mund të tjetë, që janë shumë pengesat më dha për fatë keqë, por po them, pasi që veç është në Turqia tërë, nëse vetëm se ka vendosë të futët në teritorin tonë, atërë brenda javës mund të kemi në Kosovë, në vend lindje, në vendin origjinës, e unë në atë moment kisha për të organizuar një projekt tjetër për ta zënë si temi të zgjallë dhe vetëm se ta bëjmë një fotografi apo një video që ta shohim të gjithë se ky ishte ai lelek i cili ka kaluar mbi ka Kosova për në Maqedoni, Greqi,
Turqi, Siri, Liban, Izrael, mandej Egjipt dhe Sudan. Do më thonë të gjithë shteti ka kaluar, po ky individ për të shtektuar në Afrikë, në kontinentin Afrikan dhe për të kthyer prap në Kosovë. Pra, thjesht na mbetet po të presim për informacione të reja, që unë besoj që do të jenë informacione të mira, informacione pozitive, e mos na ndodh si individi tjetër që i cili psoi në Rumani. Shpresojmë që të kemi lajme të mira dhe e din Arjan që jemi të hapur çdo herë për të pranuar këto lajme dhe për të ndarë edhe me shikues të emisionit të mëngjesit. Po prandaj edhe u jos gjithmonë që keni ndarë gjithmonë me ne të lajme të mira dhe në mundësuar të përmes televizionit tuaj të shpërndajmë me gjithë popullin gjithandaj ku jetojnë në gjithë botë. Faleminderit shumë Arjan dhe uroj takimi përsërim. Shihemi dhe të dëshirojmë një vikend të mirë. Nasi, gjithashtu dhe juve shumë. Shumë faleminderit. Mirë, dashur me që është koha tani të dëgjojmë një pikë muzikore, është